Nuk është më një ëndërr. Kompania ACG e sjell atë nëpërmjet një kompleksi ambientesh banimi dhe shërbimesh të ndërtuara me një koncept ultramodern. Fare pranë liqenit të Pogradecit. Apartamente 2+1, 1+1 dhe garsoniere, të gjitha të pajisura me termoizolim, sistem ngrohje ftohje dhe me oxhak. Dyqane, kafe bare, restorante, parkim, park lojrash për fëmijë, pishinë e shumë të tjera. Çmime fantastike që fillojnë nga vetëm 23.000 euro për apartament. ACG, sjell luksin në jetën tuaj. Ardeno, lider në mobilim. Arredojmë shtëpi, bare, restorante, shkolla, çerdhe, hotele dhe ambiente të jashtme. Tipari ynë dallues, garancia dhe cilësia e produktit, asistencë dhe konsulencë në arkitekturë, si dhe zbatim e montim nga kompania në afatet e caktuara. Produktet tona i gjeni kudo në Shqipëri, Kosovë, Greqi, Itali e Mal të Zi. Ardeno, arti i mobilimit. E keni dëgjuar? Faturat e energjisë elektrike mund t'i paguani pa humbur kohë. Me zero komision në çdo agjenci Unionet Western Union. Dhe jo vetëm, mund të verifikoni online pagesën e bërë, apo të informoheni mbi detyrimet e prapambetura dhe kamatvonesat në çdo orë të ditës, çdo ditë të javës. Unionet Western Union, kudo dhe kurdo pranë jush.